Patjetër, është protestë, është gjëri civile. Është gjëri civile. Vetëm se ka një problem. Unë mendova sot, thash, në 11 ju do dilit bëni protestë atje. Te parkurimia. Po. Paradite. Po. Fiksë 11 plak. E drama me të vetët, është në Xhibrak, se është në asamble. Atëre, a ja vlen të bëni protestë? Një pyetje kam, ku është Xhibraku? Në Majt Kodrës po bëhet. Është simbolike më bura. Këta janë Majt Kodrës. Në restorantin e Xhibrakës ku bëjnë gjithmonë asamble të Kodrës, populli është në protestë. Kjo është çështja. Ne duhet të heqim. Pra nuk ka rëndësi, pra nuk ka rëndësi dieni apo. Duhet të heqim vendimaren aty, edhe t'ia japim popullit vendosi për plera, duke mund të vendosin ata nga Maja Kodrës. Kjo është çështja. Atëre ne doja ta ftoja fundimin, vetëm edhe dua të them diçka. Sepse nëse këtu do vim, do vazhdojmë djegim plera, e të groposim plera, nuk do ketë më produkte bio këtu, nuk mund të eksportosh më, nuk të blen më njëri. Siç nuk blen mozzarellën napoletane, nuk e blen më njëri. Pse? Po sepse e para, që kur doli raporti i marinës amerikane, ku edhe uji ka uranium, amerikanët në Napoli nuk përdojnë asë për të lartë dhëmbët. Ujin e Napolit. Se vazhdon tjetë situata keqë atje. Po vazhdon tjetë, pra dhe për 10 vjetë u mohua, deri sa pastaj u rritë, u trefishua numri personat që vdisin nga kanceri, u smurën fëmijët nga, patë shumë fëmijë autik, fëmijë 6 vjeç me kancer në tru, e këshumë e rratë. Po më falë, që bëndonë Shqipëri? Vë vetëm një pytje. Pytje një prindit tuaj, pytje një prindit tuaj, sa njërës kanë njërë ata në rinit vetë që kanë qenë me kancer? Sa njërës një një usot që janë me kancer? Pa fund. Pa fund. Sa njerëz kanë njohur ata që kanë qenë autik, fëmijë autik? Po me kancer kanë në Rom, në Paris, në Berlin, ka gjithë ato. Patjetër. Po është 3 herë më e lartë në Napoli ama. A në Napoli. Dhe kjo, nëse dikush vdes nga kanceri, dhe ti thua Endri që është nga? Nëse dikush vdes nga kanceri, është fati i tij. Nëse një popull vdes nga kanceri, është faji i qeverisë. Pse? Sepse rrit nivelin e ndotjes, fut lloj-lloj materialesh, fut lloj-lloj plerash, dik lloj-lloj plerash dhe kjo është ajo që kemi prodhuar ne sot. Pra, sigurisht njerëzit do vazhdojnë të vdesin nga smundja që do të vijë. Po janë trefishuar smundjet. Para se ja fjalë Arjan Curit, që është sonte në fakt për të kundërshtuar sepse është dakord që të ketë një ligj për mbetjet në Shqipëri, ndërkohë që edhe ti nuk është se kundërshton një ligj apo jo. Ti je dakord që të ketë një ligj. Unë jam dakord me Arjanin që të ketë një ligj. Ketë një ligj. Ama ky ligj duhet shkruaj. Ndalohet importi i çdo lloj mbetje. Kaq, po atëherë të ketë një ligj që ndalon çdo mbetje. A mos ke ligj për importin e mbetjeve, thua ti? Një ligj që ndalon importin e mbetjeve, patjetër. Siç ishte, siç u bën 2011 nga në 2013 fal nga Rama. Nga Rama i atëshëm, patjetër. Nga Rama i atëshëm. I cili në 2016-ën atë ligj që anulloi atëre Arjan me plus minus 5 e aprovoi prapë. Po që par, është i njëjti ligj. Është i njëjti ligj që ka qenë 2011-ën. Ka bër 4 amendamente. Çi janë ato? Ja, po të them. Sa i pra thoni insiston pra thotë që ne kemi eksplicite thotë. Që ndalohet kjo dhe kjo ndërkohë sistemi në ligj. Është e vërtet. Pra ai thotë ndalohet importi i mbetjeve të rrezikshme, siç thuaj në 2011-ën. Ndalohet. Çka kanë ndryshuar pra? Asgjë më. S'ka mundsi. Atëherë kanë ndryshuar diçka, patjetër. Ta do ta lexoj? Jo, ma lexo, ma lexo. Dy varianta ishin, duhet argumenti jot pro. Neni 48 ishte ndalimi i importeve dhe kjo. Ndalohet në të gjitha rastet importimi i mbetjeve të rrezikshme në Republikën e Shqipërisë. Shi se kanë ndryshuar. Pika 1. Ndalohet të gjitha rastet importimi mbetjeve të rrezikshme në Republikën e Shqipërisë. Po ne ndryshim? Jo. Okej. Okay. Neni 2. Pika 2 e neni 48. Ndalohet të gjitha rastet kalimi tranzit ndërkufitar i mbetjeve të rrezikshme në Republikën e Shqipërisë. Dhe pika 3, ndalohet importi i mbetjeve jo të rrezikshme për qëllim ruajtje ose asgjësimi në Republikën e Shqipërisë. Si është ndryshuar, ndalohet importi i mbetjeve jo të rrezikshëm për qëllim ruajtje, asgjësimi ose incinerimi në Republikën e Shqipërisë. Po, pra, është ka vetëm incinerimi. Incinerimi që është diegja. Çfarë thot? Patjetër. Pra, ndalohet që mbetjet vinë edhe të digjen në Shqipëri. Ka burrëllë që e gjimon atë se ku do e çojmë atë mbetjen? Pra, ai do të hyjë atje në kufi, edhe pasi do ta gjimosh nga mbrapa, e dogja pas do të mbetjen. Po e zëm që ai nuk do ta ndiejë mbetjen që solli. Do ndiejë mbetjet tona, sepse po ta shpjegoj, me kapacitetin ricikluese që ne kemi sot, ne mund të përpunojmë vetëm 56% mbetjeve tona. Po importojmë dhe mbetje të tjera, do ndiejë mbetjet tona. E dikush është vendi i fundit në Europë që riciklon mbetjet e veta? Rumania. 3%. Rumania riciklon vetëm 3% mbetjeve veta. E di pse? Sepse ishte e para që futi ligjin për importin e mbetjeve. Është shumë e vështirë për ricikluesit sot që ti shkojnë mbrapa shqiptarëve, ti ndajnë plerat, ti seleksionojnë plerat. Por ama thotë që do ta bëjmë bashki tani thotë që meqë u bë dhe Shqipëria me 60. Do të ishte bërë në fund të vitit 2016. Jemi në po vjen tetori, nesër është 1 tetor, nuk është bërë asgjë, dhe s'ka për të bërë asgjë sepse nuk ka incentiv. E para e dyta nuk ka kapacitet. Po të shpjegoj me kapacitet që ka sot. Sigur punën 100% ricikluesit, menaxhojnë vetëm 56% mbetjeve tona. Gjysma do na ngjetë prapë.